Fëmijët e fshatit Shulbatër në njësinë administrative Gurë në bashkinë e Klosit tashmë nuk do të jenë të rrezikuar nga rrymë elektrike e kabinës së këtij fshati. Pas apelit të ngritur në mat televizion nga banorët e Shulbatrës, operatori i shpërndarjes energjisë elektrike ka bërë të mundur vendosjen e dyerve të kabinës elektrike, e cila përbën të rrezik për fëmijët, të cilët luanin pranë saj. Për këtë banorët shprehen të kënaqur dhe se problemi i tyre më në fund u zgjidh. Ata u shprehen se do të jenë vetë tani që do ta ruajnë për të mos u kthyer sërish në një rrezik serioz për fëmijët e tyre. Falënderoj ju si Telemat. Si këtu ka qenë një rrezik me këtë gabinë këtu, tash falënderojmë OSHE-n që e mori parasysh këtë kërkesë dhe e rregulloi derën e gabinës. Rrezikon dhe shumë fëmijë, të vijnë fëmijë të vogël të urojnë lumë këtu në rrezik me rangorën. Edhe bakterie, edhe një pas rasti kemi gjetur edhe pa energji, se shkojnë u fuqit qene, më qarë që fuqit e mrena. Dedën mas gabinë. Dera e hapur e kësaj kabinë elektrike e kishte bërë që jo vetëm fëmijët të ishin në rrezik, por disa kafshë të ngordhin brenda pasi binin në kontakt me rrymën elektrike.